Mishë mi të dashur, është momenti që tani të ndjekim rubrikën tonë, cila ju ka munguar për disa javë, sepse nuk kemi pas as gjë të re, as të artist, as të sportist, as të aktort, as të une, e tjere tjere. Vjenë sonte, të patënat e kësa jave, dhe të shuam se që ka të re të fytyrat tona publike. Beson që gjithë dhe ju kujtohet fustani ikonike Valerin Sahitit në trupin Elvana Gjatës për koncertin e pavarësisë në Prishtinë. I gjithë në të kaltërit për ndërë të plamurit Kosovës. Tash, pas një vitje, tre muajsh, kjo fustan u kopjua nga një drag queen në Hollywood pjesë e showut më të madhë të personajëve drag. Njëra ndër finalistët e këti showi, Zhajda i Hall, në kategorinë e tituluar Purple, apo e Vjollce, ishte veshur identik si Elvana. A i për gjatë transformimit kishte veshur fustanin e kopjuar nga Vadini, ku ju për në gjeshëmëri mund të gjykoni edhe vetë. Një studio veshë u themelua në vitin 2018, Niki Studios, është një prej markave më të njohura në Oslo të Norvegjisë, e veçanta se cilës është se prapa saj qëndrojnë shqiptarët. Niki Studio është krijuar nga Ardiana Nikçi Mehmeti dhe Alberita Nikçi Gallegos, me drejtor kreativ Ylber Mehmeti. Që të tre janë përgjegjës për modën që sjellin në veshët urbane. Krijimet e tyre janë të bazuara nga gjeneratat e kaluara, por që reflektojnë atë që veshin sot të rinjët me frymëzim nga nëna natyrë. Nuk fokusohemi tek historia pas tyre, por më shumë në ndërtimin e saj gjatë koleksioneve e po ashtu gjatë lansimit të tyre. Më pas ato shoqërohen me gjyra të caktuara dhe fjalë që klientëve u japin ndjesinë e produkteve gjatë lansimit të tyre. Shprehën udhëhecit e saj. Niki Studios kryon dhe ndjek trendet si këthimi pas në kone gjeneratat e kaluara, art, arkitektur, stil, muzik, ngjyra, por më rëndësishme, inspirimin e gjejmë tek gjithë se cili prej nesh. Edhe pse me bazë në Oslo të Norvegjisë, veshët urbane, ato të njohura edhe si streetwear, mund t'i përsëritni online në çdo cep të botës. Dyshja super komentuar dhe dashur për publikun ton Shaolin apo Blunt dhe Real tashmë kanë shfrytzuar kohën e pandemisë për të përgatitur albumin e tyre në studion e kompozitorit Florent Boshnjaku në vulin e tij. Dyshja këtë album nuk ka një kod veçantë që mendohet ta publikojnë, por mendohet që sipas të gjitha gjasave do të jetë vjeshta e këtij viti. Albumi do të përmbajë mbi 8 këngë dhe të gjitha do të jenë të kushtuara realitetit që rinia jon po e përjeton, por gjithsesi në shijen e dyshës dhe humorin e tyre fantastik të integruar në tekste. Një gjë është e ditur, që për shumicën e këngëve të albumit do të ketë klipe që do të realizojnë. Këngëtarja Tetë e dashur nga Mama Shqipëri Pony, sipas disa informatave, është duke punuar në projektin e ri që do të lansojë në muajin qershor së bashku me Klep. Kënga është ritmike dhe e stilit të këngëtarës, por ky projekt është vetëm duke i paraprirë albumit të saj që Pony ka punuar tash një kohë të gjatë, e që do të ketë mbi 8 këngë, ku shumica e tyre do të jenë këngë ritmike e të padëgjuara më herët. Por mes tyre do të ketë edhe balada të stilit si Trëndafel. Këngëtarja me sa duket ka reflektuar gjërë e gjatë në karantinë.